Mirëmbrëma, mirë se erdhët në Now. Thuhet se çdo kom ka qeverinë që meriton, por ne fatkeqësisht po kemi dhe opozitën që meriton. Jo atë të bashkuarën, jo atë solidën, atë frymëzuesën që gozhdon majorancën përballë politikave të gabuara, por atë të përçarën, konfuzën dhe të paqartën, e cila akoma e mban gjysmë të fikur dritën e vizionit për të nesërmen. Heroi ynë kombëtar Skënderbeu dikur për të fituar luftën mblodhi pranë vetes princat shqiptar dhe për të ilustruar rrugën drejt fitores, i tregoi si shembull një thupër, e cila e vetme mund të thyej, por ama jo kur, kur ishte e bashkuar me të tjerat. Por opozitën tonë, kush do ta bashkoj përballë një kundërshtari i cili akuzat i ka shndruar në karamele që i ka përdin sikur të mos ken asnjë kosto për jetën e qytetarëve. Dosjet hapen dhe mbyllet, skandalet ikin e vin prap, politikanët ndërrojnë vetë xhaketat, ndërsa gomonet mbushen e zbrazen njëra pas tjetrës brigjeve të Europës, duke zbarkuar rini, energji dhe ëndra. E sa kaq, kjo gomonja jone politikës që vijon të fus ujë majtas dhe djathtas, mbetet e palëvizur, ku secili konsideron veten drejtues me busull të çakorduara nga inate personale që së të çojnë kërkund. Por edhe sa do të vijoj kjo klim, ku qeveria do të bëjt çdo doj, pa ndjerë në këmb as gjëmbat e opozitës dhe as ato të drejtësisë. Edhe sa kohë do të vijoj grupi Ali Bej dhe grupi Berisha të qëndrojnë të ndarë. Çfarë nuk shkon mes kreut të PD-s, Sali Berisha dhe Ilir Metës, të rikthyer në krye të Partisë së Lirisë me premtimin se do të sjellë revolucionin e protestave? Apo shkon opozita drejt kursit që i ka ngritur majoranca për ta parë mes rrjetave të dosjeve, pykave mes vetit dhe relativizimit të së keqes? Edhe sa kohë shqiptarët nuk do ta vijojnë ta gjejnë veten mes dilemës të rrim apo të ikim? Kush është qëllimi i spakut? Opozita dhe qeveria kanë shumë për të bërë, por edhe ne sot kemi shumë për të folur bashkarisht, qartë dhe pastër, këtu në Euronews Albania. Pas sikës.